Për çudi të Zotit ajo rrugë shtru tash. E dim ky shumë mirë, në çet kohë e balotazhit domthon që jemi. Ta kry, mos ne mos më replikuar. Kes planifikim. Unaza është në përfundim, sipas ke pa, ashtu është mirë më shku me pa. Po. Çka ka të keqe? Po unë shpijen si kum ndërtu pa leje, sikur të midis pushtishtit. Sa i përket çështjes së projekteve, ju shumë mirë jeta e cekët që domthon tjetër sen thuhet, tjetër sen shënohet. Ky programi i afatmesëm edhe nuk është miratu në asamble komunale pikërisht për këto, që thuhet diçka tjetër, shënohet diçka tjetër. Rast konkret unë kam këtu një rrugë për shembull, këtu e shoh në vitin 2026 rruga Elez Isufi në Dollec dhe rruga Dielli në Dollec. Për çudi të Zotit ajo rrugë shtru tash. E dim ky shumë mirë, në çet kohë e balotazhit domthon që jemi, e ka marrë i ka shtru këto rrugë. Ndërsa rruga që ka qenë si vjet e parapane, që është rruga te burimi, domthon faktikisht kjo rrugë është e asfaltuar qysh moti, ndërsa kjo ka... Për që po shoh une, 10.000 euro janë parapa mi dhanë për qëtë rrugë në 2026. Pikërisht. Jo, kjo është, kjo për 2026 kjo i ka parapa. Edhe nuk ju ka miratu kjo, po i ka shtru, pikërisht kuat balotazhit. Hajde ta ndigjojmë balistikoma. Në tregon çka ka shtru aty. Rruga te burimi, rruga te burimi është 1 kilometër e gjysë që lidhën pjesën, ose me thonë viset malore, nuk ka mundësi të kryet me 10.000 euro, janë kry dy rrugë në fshatit Dolloc para 4-5 ditë. Do më thonë, mjetët kanë po mjetët janë kanë Dolloc dhe kanë shku në Dolloc. Nuk ka mundësi të kryet një rrugë me 10.000 euro. Ta kry, mos ne mos më replikuar. Kes planifikim. Unaza është në përfundim. Unaza, vetëm pak. Unaza është në përfundim. Për arsye se kemi një kontest gjyqësor, presum, do me thonë, vlerësimi pronës të bëhet dikon për 100 metra, mirë po unaza është komplet, i thojnë unaza djatë hish te damperi dhe dalish te rruga e Reçanit. Nuk është përfundu, edhe nuk e di. Që që, është unaz, ekziston, aty ju ka rritë vlera komunës Suharekës dikon për 350 milion euro, është bërë një rrugë që e lidh shtetin, është ndërtuar një urë, si pas ke pa, ashtu është mirë më shumë e pa. Për kujnë e ka Për mua është ajo unaza. Ndoshta ndërtuesve, vllaznive. Edhe një herë po tham, edhe ma tutje, konkuron për kryetar të komunës, po, çka ka të keqe? Po jo, s'ka të keqe, diçka ki drejt me thonë. Po, s'ka të keqe, sepse familjarët e tu janë ata që janë ndërtuesit më të mëdhenj në Suharek. Unë të kom thonë disa edhe për këto, për këto kemi dëshmi që i ke dhonë tokë komunës. Nuk punoj sot. I ke dhonë tokë komunës vllau ton. Nuk punoj, unë s'kam dhonë kur tokë komunës, Po, unë sem po do të thonë, unë s'funksionoj me firmë sot, rrafsh që 25 vite. Edhe i kem 7, më startë mërzi, 7. Po unë shpijen si kum ndërtu pa leje, sikur të midis pushtishtit. Jo, Edhe ki lëndë për kurie. Jo, ti e ki pa leje. Nëse është ashtu dhe ti... Edhe një herë po tham, unaza është para përfundimit. Edhe ju e keni pa leje, edhe objektet komunale ki pa leje, shumë objekte. Asnjë objekt komunal nuk është pa leje.